zotri Zemaj, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit, përshëndetje edhe për personat tjerë në studio, se po më duket Arbeni ashtu se dikush tjetër. Rreth çështjes së konstituimit, çka do të ndodhë? Ne jemi në vazhdim të seancës, është seancë e thirrur sipas afateve kushtetuese. Do të procedohet prapë raporti i komisionit për verifikimin e mandateve të deputetëve. Qëndrimet tona janë të pandryshuara. Zotri Kurti, si deputet i zgjedhur, është dashur të jap dorëheqje nga pozita e kryeministit, pasi është në papajtëshmëri me mandatin e deputetit dhe kanë edhe shkelje kushtetuese për shkelje ligjore. Pra ju si parti po vazhdoni me pas po të njëjtin qëndrim në raport me Kurtin? Qëndrimi jonë është i bazuar në ligjet dhe në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Nuk është kjo punë dëshirore as për LDK-n, por nuk duhet të ishte dëshirore për askënd i cili respekton rregullat dhe normat cilat i ka parapa legislacionin në fuqi. Por me logjikën e Kurtit është mbi ligjin siç duket, siç ka qenë në vazhdimsi për tema të ndryshme, ku ka pasur edhe shkelje tjera kushtetuese, mos pranim që të komunikoj me organet e pavarura siç janë organet e drejtësisë. Dhe kjo është forma ose përzgjedhja e tij në raport me obligimet që i ka ndaj qytetarit, me mirë them mos respektin ndaj qytetarit që i ka besuar me votë, sfari me respektu Kushtetutën e vendit si aktin më të lartë juridik në Republikën e Kosovës. Zotri Zemaj, faleminderit shumë për kohën tuaj. Lerina, nëse mund, nuk e di, a kam gjasa të dëgjohet, jo, në është e pamundur.